Mësafirë të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se ju gjejmë edhe sonte në emisionin Një ditë në jetë. E kaluara ka mbetur vetëm një histori, e ardhmja mbetet një mister, ndërsa e sodit është një mundësi. Ne të kemi një ditë, një moment ku ne mund të mendojmë edhe në këtë ditë sot që po jetojmë, të nderojmë Zotin, të ndihmojmë njerëzve, kudo që janë në mënyrat më të mira. Miq, sonte jemi të nderuar të kemi në këtë emision Imir Gashi, pastor tek Kisha e Nazaretit në Prishtinë. Si temë sonte me pastor Imirin do të bisedojmë besoja Zotit situatën tënde. Por përpara se më shkute tema, pastor Imir, mirë se ke ardhur në emisionin Një ditë në jetë. Pastor Diton, faleminderit shumë për ftesën, kënaqësi me qenë me ju dhe gjithë ata që po na ndjekin. Është kënaqësi edhe jona. Ashtu sikur me çdo dëgjues dhe të intervistuar, edhe me ty vlen pyetja e parë. Je në misionin Një ditë në jetë. Si mund t'ja përshkruajmë, t'ja tregojmë këtë realitet të gjithë dëgjuesve tanë që ne kemi një ditë në jetë? Realiteti është që jeta është një dhuratë. Edhe këtë dhuratë ne e përjetojmë nga momenti në moment, nga çasti në çast. Edhe si e tillë, ne provojmë të mbushim me shumë gjëra. Shpesh brengat e të kaluarës, barrat e të kaluarës, din me vjedh gëzimin edhe paqen e së tashmes. Një të kohë po dhe ankthi të ardhmes, pasiguria e të ardhmes, një të gjë bajnë, e vjedhin gëzimin edhe paqen e të sotmes. Por për ta vendosur në perspektivë të sotme dhe sa e rëndësishme dhe sa vlen, është duke kuptuar që e sotmja i takon Zotit. E djeshme i takon Zotit, e ardhmja i takon Zotit. Të këto tre dimensione të jetës sonë të gjitha i takojnë Zotit. Prandaj në duart e tij, jeta jonë është e sigurt. Kështu që le të jetojmë pa frikë, le të jetojmë plot shpresë, me guxim, sepse ardhmja jonë i takon Zotit, e kaluara i takon Zotit, po edhe tashmja i takon atij. Shumë faleminderit për teje, pastor Imir. A mund ta tregosh ti momentin se kur e dëgjova për herë të parë lajmin e mirë dhe për shpëtimin e jetës tënde? Patjetër, hera parë që kam dëgjuar për Jezusin ka qenë në kontekstin e familjes. Unë jam rritur në një familje jo fetare, që nuk e ka praktikuar besimin islam, por në një familje që shpesh janë zhvilluar biseda rreth besimit. Edhe rreth kësaj bisede Jezusi ka qenë shpesh epicentër e bisedave. Baba im është një inxhinier i makinerisë dhe ka një botkuptim më shumë agnostik. Ai nuk mendonte që ndonjë prej feve është më mirë se sa tjetra, por kishte një afinitet të veçantë për krishtërimin. Edhe unë jam rritur duke dëgjuar për Jezusin, duke dëgjuar se si ne si shqiptar kemi pas një histori të bujshme në krishtërim, se si Ungjilli ka ardhur në trojet tona qysh në shekullin e parë përmes apostullit Paul. Edhe kjo më ka bë kurreshtar të di dhe të njoh se kush është personi i Jezusit. Tani diçka interesante edhe e pashpjegueshme për mua edhe sot është ajo çfarë ka ndodhur në moshën rreth 12 vjeçare. Unë kam fituar një bindje të thellë në lidhje me identitetin e Jezusit. Kjo ishte para se të takoja ndonjë besimtar të krishterë, para se të lexoja Biblën, kisha bindjen e thellë që Jezusi është Zoti dhe Shpëtimtari i botës. Edhe sot unë nuk di të jap shpjegim kësaj bindje, përveç se ishte një vepër e frymës së shajt në jetën time. Tani me këtë bindje, si një 12 vjeçar, unë fillova të ndaj këtë lajm të mirë me shokët e shoqet në shkollë, edhe ishte paksa e çuditshme për ata derisa dëgjonin, ata më njihnin mua, edhe një ditë diçka kishte ndryshuar dhe unë po u thoj atyre që u tashmë e ndjek Jezusin, se ai është Zoti dhe Shpëtimtari i botës. Në një moment, një ditë po flisnja me një shok timin për Jezusin dhe ai thotë, "Shiko, unë kam një libër që flet për Jezusin. Nëse do, unë ta jap." Pra kontakti im i parë me shkrimin e shenjtë ishte përmes këtij shokut tim, i cili më dha Ungjillin sipas Mateut. Nuk e kam idenë se si ky Ungjill kishte arritur të shtëpia e tij, por në atë moshë unë e mora Ungjillin, kujtohet kam shkuar në shtëpi duke vrapuar,
e kam lexuar në tërësi Ungjillin, isha i magjepsur me tërgimin e Jezusit. Një gjë që më bëri shumë përshtypje ishte lutja e Zotit. Jezusi mëson dishepujt kështu duhet luteni aty që jeni në qiell. Dhe e mësova lutje përmendsh, edhe fillova të bëja një rutinë të përditshme. Lutesha me lutjen e Zotit. Madje nuk e di ku e kam mësuar këto, e bëja kryqin. Edhe ëndra ime ishte që kur do rritem një ditë, do bëhem prift. E gjitha kjo ishte do të bota ime e vogël e një 12 vjeçari, pas një influencë nga jashtë, nuk isha taku asnjëherë ndonjë krishter. Edhe këtë çka dija tani ishte tregimi që kishte lexuar nga Mateu, Ungjilli sipas Mateut. Zoti po punonte në jetën time në mënyrë jo konvencionale. Më vonë, gjatë kohës së luftës, ne kemi gjetë stre tek shtëpia Hallës. Edhe aty një ditë unë shkoj në podrumin e saj, edhe kishte një grumbull librash. Në mesin e këtij grumbulli librash, unë thjesht po kërkoja të shija çfarë librash ka aty. Aty gjeta Dhjatën e Re. Ishte një botim unik, që në fund kishte fjalë të urta dhe psalmet. Edhe Umanita, që në atë grumbull librash unë gjeta Dhjatën e Re, fillova të lexoj më shumë, kisha tani një ide edhe më të mirë se sa më parë se kush ishte Jezusi, çfarë në kupton të ndjekësh Jezusin. Disa muaj më vonë, kur filluan bombardimet e NATO-s, ne si familje ikëm dhe u larguam nga Kosova dhe përfunduam në Tiranë si refugjat. Edhe atje, për herë të parë, unë dëgjova për një kishë protestante, që po ndihmonte refugjatët. Ishte hera parë që shkova në një kishë, hera parë që takova të krishterë, shqiptar, hera parë që takova misionar amerikan. Edhe aty në një formë isha në gjendje me reflektu në një retrospektive, me pate çfarë Zoti kishte bën jetën time, si më kishte përgatitur. Edhe unë e konsideroj atë kohë atëherë në maj të vitit 99, si momenti i kthesës në jetën time shpirtërore, si momenti i dorëzimit plot ndaj Jezusit për ta ndjekur ata si Zotin dhe shpëtimtarin tim. Shumë interesant. Besoj që edhe dëgjuesit e kanë marrë kjo, domethënë diçka se si Zoti flet në një mënyrë apo një tjetër. Por pyetja ime e radhës për ty, pastor Emir, është pasi ti e pranove Jezusin dhe cilat ishin sfidat asaj kohe për ty? Qoftë ndoshta nga familja, nga rrethi, shoqëria, njerëzit. Po patjetër sfidat ishin të shumta, si në kontekstin e familjes, si në kontekstin e shoqërisë. Unë isha një adoleshent, shkoja në shkollë në gjimnazin e Prizrenit. Ishte një kontekst kogja i vështirë, kishte shumë paragjykime, sidomos paragjykime lidhje me motivet se pse unë kisha zgjedhur ta ndjekja Jezusin. Njerëzit paragjykonin sikur dikush më kishte ofruar të mira materiale, ndoshta ti është i ri, i papjekun, ka marrë vendime të shpejta. Por brenda familjes ka qenë një situatë tjetër. Nuk është që e kanë përjetuar rand konvertimin tim edhe ardhjen te Jezusi. Meqense se baba im nuk kishte ndonjë bindje fetare të caktuar. Por rrethi i gjerë ka qenë sfidë. Thjesht të dëgjosh gjëra nga më të ndryshme që fliten për ty, që nuk janë as pak të vërteta. Kujtohet në shkollë, veç ta përmend një rast specifik. Isha në vitin e dytë të shkollës mesme në gjimnaz në Prizren. Edhe disa nga shokët e mi të klasës, unë u kisha treguar atyre që unë jam ndjekës i Jezusit. Edhe ai dikush prej tyre u kishte treguar një prej mësimdhënësve, që shikosh një djalë në klasën tonë që është konvertuar dhe duhet të flasësh me ta. Edhe vjen profesori, ai ishte profesori biologjisë, edhe vjen në klasë dhe e thret emrin tim, edhe më thret para gjithë klasës. Edhe ai thotë, shiko, unë kam dëgjuar që ti je konvertuar, mund të tregosh çfarë ka ndodhur. Edhe unë e pash si një mundësi të mirë që ai po ma jepte një platformë për t'i treguar tani gjithë shokëve dhe shoqeve të klasës për Jezusin. Dhe unë filloj të ndaj dëshminë time me profesorin dhe me gjithë klasën. Për një moment, profesori ishte në siklet sepse ai e kuptoi që sapo ma kishte dhënë mundësinë të flisja gjithë klasës për Jezusin. Edhe paksa ai i irrituar tha, "Ik tha shkollën në bankë." Ka momente të ndryshme, të sfidave të ndryshme, sidomos në atë rrugtimin e hershëm të ndjekjes pas Jezusit, po
e kujtoj me gëzim e me zell atë kohë që asgjë nuk më friksonte, asgjë nuk më bënte përshtypje, më duket sikur e gjithë bota ishte imja. Wow, çfarë mundësie. Në përsfida, një mundësi. Tani, pastor i mirë, do të kisha parë dëshirë të dëgjoj une, por edhe dëgjuesit besoj. Pastaj ti me siguri ke gjetur një kish, një bashkësi, një komunitet, një vend ku ke mujtë të mbledhësh me besimtarët. Si ka qenë momenti dhe përjetimi i atyre kohërave? Po, pas kthimit nga Shqipëria, misionarët që ne kishim takuar në Shqipëri, ata erdhen, një grup i tyre erdhen në Kosovë për të ndihmuar njerëzit që ishin në gjendje shumë të rëndë financiare, njerëz që kishin humbur gjithçka, nuk kishin kul mbi kokat e tyre. Ata erdhen për t'ju përgjigjur nevojave të mëdha dhe imediate që njerëzit kishin. Puna e kishës son, puna e kishës së Nazaretasit ka filluar si lidhje imja me kishën në Tiranë. Edhe tha, erdhen më gjetën mu, edhe kam filluar të shërbej njerëzve, komunitetet u vendosën në Suarek, në qytetin e Suarekës, nga dhe vijun. Edhe aty kam filluar ato fillimet e hershme të studimeve të Biblës, takimet e fëmijëve, ungjillëzimi, shfaqja e filmit Jezusit, ato fillimet e hershme të shërbesës ku unë po gjeja vetë duke u rritur e duke shërbyer për krah misionarëve dhe besimtarëve të tjerë. Do të thotë ka qenë një periudhë e bukur që e kujtoj me andje, ato hapat e para të besimit, po edhe momentet se si Zoti më ka përdorur, ndoshta edhe në rrethana të vështira, edhe rrethana që nuk kanë qenë aq edhe të këndshme. Por aty ka filluar komuniteti ynë i kishës son, me fëmijët e lagjës, me grupet që mblidheshin për studim bible. Në fillimet të hershme, por që tregojnë për besnikërinë e Zotit dhe kujdesin e tij qysh në atë kohë. Dëshmia jote tregon, domethënë që në fëmijëri ka pas shenja apo momente që diçka veçantë nga Perëndia ka pas në jetën tonë. Dhe tani momentet ki fillun bashkësi, ki fillun më rrit, më ndërtu, me vlezë dhe me motra aty duke dëgjuar fjalën e Zotit, duke studiuar, por a ke ndonjë moment specifik me na tregu se si erdhi tani thirrja në jetën tonë për të kaluar nga një besimtar në kish në një drejtues kishe? Rrugtimi i thirrjes time është paksa i pazakont, sepse siç thash më herët, qysh në moshën e hershme kur unë kisha kriju këtë bindje për identitetin e Jezusit dhe kush ishte ai, ishte e lidhur ngushtë edhe me këtë ëndrrën si një 12 vjeçar që kur do rritem unë do bëhem prift. Tani ideja e një prifti, unë nuk e dija çfarë në vërtet ishte, por më kishte kaplu një pasion që kjo është thirrja ime, për këtë Zoti më ka thirrur. Edhe më vonë, derisa unë kam fillu të shërbej në kish, kjo thirrje ka marrë formë edhe sens më të madh. Kujtohet që para meje ishin shumë opsione, shumë drejtime të profesioneve, sidomos unë kisha presion nga babai që të ndiqja rrugën e tij, të bësh një inxhinier, edhe madje kisha filluar në studimet e inxhinierisë mekanike në Prishtinë, por asgjë nuk mund të krahasojë dhe asgjë nuk mund t'i bëj rival këtij pasioni dhe kësaj thirrje që Zoti kishte vendosur në jetën time. Nuk e dija se kur do ndodhte, si do ndodhte, por e dija që nëse Zoti më ka thirrë, atëherë ai do ta orkestroj dhe ai do ta bëj këtë realitet. Kështu që momenti kur unë jam instaluar si pastor i kishës ka qenë në vitin 2006, kur një grup i vogël besimtarësh nga Suareka kemi lëvizur në Prishtinë si student, kemi pa si mundësi që Zoti po na thret për të filluar një kishë dhe sidomos për të shërbyer studentëve, meqense gjithë ishim student. Aty është e piknisja e rrugtimit tim si pastor në një kishë, edhe pse zelli dhe pasioni ka qenë qysh prej fillimit. Tani kisha jonë është një kishë e solidifikuar, një kishë që është e themeluar, edhe tash më 20 vite që shërbejmë aty, edhe gjithmonë është e manishme kur shkon mbrapa edhe sheh besnikrinë e Zotit gjatë këtij rrugtimi,
sepse asnjëherë nuk do të isha në gjendje ta përshkoja atë rrugtim vetëm, apo ta paramendoja vetëm. Është thjesht besnikëria e tij edhe krejtësisht hiri i tij. Koha gjithashtu, momenti gjithashtu. Pastori mirë, tani ti je drejtues pastori kishës së Nazaretit në Prishtinë. Për dëgjuesit tanë që po na dëgjojnë, ka shumë të rinj, të reja, fëmijë, burra, gra në Prishtinë, që do të kisha pasur dëshirë që ti të na tregosh që ata të kuptojnë se ku gjendet kisha juaj, aktivitetet, shërbesat që ata mund të bashkangjiten ndoshta një ditë, pse jo edhe nga vendet e ndryshme të Kosovës. Kisha jonë është një grup familjesh që ka ndryshuar shumë demografia, që është nga fillimi i hershëm në vitin 2006, ku ishim një grup studentësh. Sot jemi një grup familjesh dhe individësh nga vende të ndryshme, vendas edhe të huaj, njerëz me një pasion edhe me një dëshirë për ta njohur Jezusin dhe për ta bërë të njohur Jezusin. Njerëz që dojnë me ndjek Jezusin besnikërisht në jetën tona të përditshme, edhe për të sjellur influencën e tij, mirësinë e tij dhe dashurinë e tij kudo që ai na ka vendosur. Është një privilegj me shërby Krishtit. Ne që 20 vitesh si kish i shërbejmë Zotit në Prishtinë, në kryeqytet. Kisha jonë ndër këto vite ka qenë duke lëvizur nga një vend në vendin tjetër. Nuk kemi një ndërtesë tonën ende. Fakt, ky vit që shënon 20 vjetorin, ne jemi mobilizuar se kish dhe kemi filluar një kampanjë për të ngritur fonde për të blerë një ndërtesë. Edhe pse e ndjejmë nevojën që kemi nevojë të lëshojmë rrajnë në një lagje të Prishtinës për të investuar dhe për të shërbyer komunitetit rreth nesh. Për momentin ne ndajmë një ndërtesë me Bashkinë Ungjillore të Mesisë, aty takohemi të dieleve mbasdite në ora 4, edhe jemi tapur ndaj gjithë atyre që të po kërkojnë Jezusin, po kërkojnë të vërtetën, që ne t'i drejtojmë tek ai. Shërbesa tjera, takime tjera me komunitetin që gjatë javës? Kemi shërbesa tjera, grupe shtëpiake, takim tinegjerash. Mungesa ndërtesës na ka limituar shumë për aktivitetet të përjavshme, por po synojmë që brenda këtij viti të bëjmë një zgjidhje për ndërtesën dhe pastaj kemi shumë ëndra dhe shumë plane se si do t'i realizojmë ato. Lavdi Zotit. Pastori mirë, tani pasi dëgjuam të gjitha këto gjëra, lëvizje, tranzacione, mënyra të ndryshme të duke kaluar nga një etapë në tjetrën. Sonte me dëgjuesit, unë të kam ftuar që të ndash dhe një temë të shkurtë me neve, por e di që shumë duhet me folë për këtë temë. Si mundemi ne, ashtu nga përvoja jote, t'ja besojmë Zotit punët tona, t'ja besojmë Zotit situatën tonë, në për çfarë do që jemi duke kaluar, jam i bindun që pikërisht këtë pyetje ndoshta edhe shumë dëgjues tonë kanë, si mund të dëgjojmë apo të besojmë nga pastori Miri në gjitha këto etapa që ke kalu, t'ja besojmë Zotit situatën tonë, ndoshta 2-3 pika kryesore që mund të jenë shumë. Patjetër, doja që të lexoj një varg nga Bibla, është nga Fjalët e Urtra, kapitulli 3, vargu 5 dhe 6. Është një varg shumë i njohur. Thotë: "Ki besim tek Zoti me gjithë zemër dhe mos u mbështet në gjykimin tënd. Pranoje në të gjitha rrugët e tua dhe ai do të drejtojë shtigjet e tua." Këto dy vargje kanë kaq shumë kuptim edhe janë kaq të thella, sepse së pari na kërkojnë të kthehemi tek besimi te Zoti. Është një besim i plot me gjithë zemër tek ai. Mbështetje e plot tek ai, jo tek gjykimi ynë, jo tek mendimet tona, sepse shpesh ne mundohemi të racionalizojmë gjërat, të parashikojmë, të kontrollojmë, por në fund ditës e kuptojmë që nuk mundemi. Edhe urtësia e këtyre vargjeve na thret një besim të plot me gjithë zemër tek Zoti. Në flet po ashtu një dorëzim. Dorëzim thotë: pranoje Zotin në të gjitha rrugët e tua. Të pranosh Zotin në çdo sferë të jetës është shumë e rëndësishme, sepse ndonjëherë ne zgjedhim ku ta lejojmë Zotin. Kemi ndoshta hapësira, vende në jetën tonë që ja kemi mbyllur derën Zotit dhe themi se kjo është domeni ynë. Zoti në këtë pjesë ka
autoritet mbi mua, apo jo në këtë pjesë. Urtësia e këtyre vargëve na thotë që ne kemi nevojë ta pranojmë atë në të gjitha rrugët tona. Përderisa konsiderojmë të ardhmen, konsiderojmë se ku po shkojmë, sidomos ata që janë të ri dhe po mendojnë cila është thirrja e tyre, çfarë Zoti po i thret. Ka shumë urtësi këto vargje, jo vetëm për t'i mësuar përmendsh, por për t'i jetësuar dhe për t'i jetuar çdo ditë, me pas besim tek Zoti me gjithë zemër. Mos me u mbështet tek gjykimi ynë që shpesh e shtrembron realitetin tonë. Me i dhënë hapësirë edhe me i qelë çdo derë në jetën tonë Zotit. Edhe premtimi që ky varg na jep është ai do të drejtoj shtigjet e tua. Ka shumë shtigje në jetën tonë që ndërthuren, por në fund ditës nëse ne kemi një besim të tillë, të thellë, të plot në të, ai premton që gjithë ato shtigje dredha, ai do t'i drejtoj. Ka shumë urtësi në këto vargje. Prandaj do doja t'ju inkurajoja që të konsideroni se sa i besueshëm është Zoti. Sepse pastor, ndonjëherë ne kemi pasiguritë tona, pikpyetjet tona, ndoshta jemi zhgënjur nga të tjerët, edhe ato pastaj ja projektojmë edhe Zotit. Por sa besim kemi të Zotin, po ashtu komunikon se sa i besueshëm është ai, apo sa të besueshëm e konsiderojmë në ata. Nëse ka dikush që ne mund t'i besojmë, atëherë është ai. Ai është plotësisht besnik. Populli thotë që i besnik, por mos i zi bes askujt, sepse duket pak sa cinike kjo thënie, por tek Zoti kjo nuk vlen. Kur zgënjemi, ne bëhemi cinik, por ai është i mirë, ai është besnik dhe mund t'i besojmë, mund t'i zëjmë bes atij plotësisht me gjithë jetën tonë, me gjithë planet tona, me gjithë qëllimet tona. Prandaj ja disa vargje që besoj që do t'ju japin zemër, do t'ju inkurajojnë që të dorëzoheni e të besoni atij plotësisht. Shumë fuqishëm, unë besoj që janë jo vetëm vargjet, por edhe mënyra se si e shpjegove. Ka të bëjë shumë me ecjen e të gjithë atyre që janë duke në dëgjuar se si ndoshta të veprojnë në situatët tyre. Pastor i mirë, ne ishim shumë të bekuar, të nderuar të kemi në mesin tonë, por në mbyllje, ka mbetë diçka çfarë ti ke në zemër të na thuash, që nuk e ke cekur dhe është momenti yt. Pastor Dilton, mesazhi që do të ndaja në fund me të gjithë ata që po na ndjekin është shumë i thjeshtë. Ndiqe Jezusin, besoja atij jetën tënde dhe asnjëherë nuk do pendohesh. Unë e kam përjetuar këtë në jetën time. E kam pa gjatë gjithë jetës time besnikrinë e Perëndis. Kur ne ecim në bindje ndaj Perëndis, asnjëherë nuk i bim pishman. Sa herë që jemi në mosbindje, çdo herë do pendohemi për atë punë. E sa herë kërkojmë qartësi në ato se çfarë Zoti ka përpara nesh, unë kam pa që derisa ecim në bindje, Zoti na jep dritë për të hedhur hapin tjetër. Sidomos ju të ri, vëllezër e motra, që ndoshta po kërkoni se çfarë Zoti ka për ju në të ardhmen. Ajo piknisja do duhet ishte hapi i bindjes. Bindja do të qartësoj përpara teje atë çfarë Zoti ka për ty. Atëherë, pastor i mirë, edhe për ne ishte kënaqësi, bekim, jo vetëm për mua këtu në studio, por edhe për ata që janë duke na dëgjuar, me shpresë që ne do të kemi prapë në emisione tjera për të dëgjuar nga ti, nga përvoja jote, nga bindja jote dhe nga studimet tuaja. Me gjithë qef. Zoti bekoftë shumë. Faleminderit. Atëherë, dëgjues të nderuar, ishim sonte me pastor Emir Gashin, pastor tek Kisha e Nazaretit në Prishtinë. Çfarë mbetet tjetër t'ju them? Përpos të citoj edhe unë një varg nga fjalët e urta 16:3. Besoja Zotit, veprimet tua dhe ato do të realizohen. Gëzimi dhe paqja e Zotit qofshin me juve. Zoti ju bekoftë shumë.